Përshëndetje shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual dhe si zakonisht po lajmërohemi nga lokali Menza Rami Sadikut në kryeqytet, në lagjen pejton të kryeqytetit, ku sot do të bisedojmë për procesin e legalizimit të armëve në Kosovë, për numrat e personave që kanë aplikuar, për të gjithë procesin dhe për sfidat e ndryshme që institucionet përkatëse i hasin në këtë proces mjaft të rëndësishëm për sigurinë dhe kultivimin e saj në Kosovë. Dhe të gjitha këto tema që ndërlidhen me procesin e legalizimit të armëve do të bisedojmë me zëvendës ministrin e punëve të brendshme, zotin Izmi Zeka. Përshëndetje, zoti Izmi, mirë se vjen në emisionin aktual. Mirë se u gjetëm. Është mëngjes herët edhe besoj se në mëngjes të pin kafe, se s'kem rrimë pi kafe si ka për Gjilanit. Kështu që në emisionin aktual fillimisht para se më janis të bisedu, e ftoj Njomzën që më shërbyj një kafe diçka, se këto e kemi zakon në emision ta bëjmë. Një macchiato doble. Unë një kafe amerikane. Derisa Njomza t'i baj kafet, e ftoj kolegen Sebin që ta transmetoj një historie të përgatitur nga Valeta Shala, gazetare e RTK, e cila flet pikërisht për procesin e legalizimit të armëve në Kosovë. Shefik Surdolli nga komuna e Gjilanit është i dhënë pas gjuetisë. Ai ka legalizuar edhe armën e tij. Ai thotë se procesi i legalizimit të armës ka qenë i lehtë e të cilin duhet ta bëjnë edhe të tjerët. Legalizimi i armës edhe vetë kam parë se është diçka që do ta bëjnë të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Mbajtja ilegale e armës paraqet rrezik shumë dimensional. Edhe zyrtar nga Ministria e Brendshme dhe nga policia inkurajuan qytetarët që ta shfrytëzojnë edhe 2 muaj mundësinë për legalizim të armëve. Kërkoj edhe një herë publikisht që gjithë qytetarët që kanë anë të paligjshme që ato t'i legalizojnë. Pas kësaj periudhe, armët e paligjshme do të konfiskohen dhe dënimi për posedim ilegal të armë mund të jetë me gjopë, si që dini, por edhe me burgim deri në 10 vjetë. 189 aplikacione për pistoleta, 228 aplikacione për pushkë gjuetie dhe 132 aplikacione. UNDP do të qëndrojë përkushtuar që të përkrahë institucionet edhe më tutje në zbatimin e këtyre aktiviteteve. Me këtë rast u dhanë 10 pëlqime të reja për legalizim të armëve, e cila është një dokument që i lëshohet personit fizik dhe juridik nga organi kompetent për legalizimin e armës me të cilin ka aplikuar. Në fund u prezantua edhe një video e cila tregoi për 7 hapat që duhet ndjekur për procedurën e legalizimit të armës. Pra, kjo ishte kronika përgatitur nga kolegja Valeta Shala dhe aty e pam një person i cili mënyrë vullnetare ka ardhur, ka kërku për me marrë leje, me pajis me leje armën ilegale apo pa leje që ka, po nuk janë gjithë si ky person i cili ka dëshirë që ta regjistrojë atë. Në këtë kontekst, zoti zëvendës ministër më tregon si po shkon procesi i legalizimit të armëve. Dim që në fillim ka qenë i zbet, nuk ka pas shumë jo dëshirë them, po kërkesa të qytetarëve. Falenderoj për ftesën. Po. Çështja e legalizimit të armëve është një proces mjaft i rëndësishëm për Republikën e Kosovës, po jo vetëm për Republikën si tërësi, po është për sigurinë nacionale të Republikës së Kosovës. Është këtë natyrshme që çdo fillim i ka edhe sfidat e veta. Në këtë format çfarë është bën legalizimi është për herë të parë në Republikën e Kosovës. Dhe natyrisht që njerëzit deri të marrin nga njerë të informacioni të çështje tjera, ndoshta hezitojnë, po megjithatë ne besojmë si Ministria e Punëve të Brendshme që procesi ka marrë kahjen e duhur dhe në një farë forme kemi arritur që spaku të sqarojmë qytetarët se çfarë paraqet legalizimi, cilat janë arsyet pse bëhet legalizimi e tjera. Po duhet kuptohet janë edhe disa faktorë të cilët kanë ndikojnë, ndoshta ndikojnë në hezitimin e qytetarëve. Pse hezitojnë njerëzit që ta legalizojnë një armë? Janë 2-3 faktorë. Njëri prej faktorëve është si tema i mentaliteti jonë tradicional, ose mentaliteti jonë i të kaluarës, që sa më larg pushtetit.
sa ma largë shtetit gjithçka, se është ndoshta nga njerë bile kote funi, jo kote funi, për fillimit ka qenë e lancuar një farë lloj propaganda që shteti po dënë këtë mi maran, mi fund sisteme tjera, çështje tjera, që ndoshta edhe kjo ka mund ndikoj. Një aspekt tjetër është edhe aspekti tradicional, tradita. Të ne shqiptarët për shkak edhe gjendjes që kemi qenë, ndoshta kanë dashur gjithmonë me pas një armë, po një armë pa leje, dhe për mbrojtje, për mbrojtje, po disi e kanë një veten më të sigurt kur është kështu se kur është një armë me leje. Po tash ky nuk është ndonjë krahasim, se krahasimi me të kaluar, dhe tashmë është dallim i madh. Vitet e 60-70 Shtetet Jugosllav dhe Serb vazhdimisht ka bë aksione të mbledhjes së armëve. Ka qenë sistem tjetër, sistem shtypës, dhe natyrisht ju ka imponuar shqiptarëve që gjenë forma të ndryshme për mbrojtjen edhe sigurinë personale. Kurse tash e kemi shtetin. Ligji mbi legalizimin e armëve i rregullon shumë mirë këtë çështje. Dhe qytetarët, unë e kam thënë prej fillimit, kur ka filluar fushata, dhe kur është nxjerrë vendimi, kam thënë që qytetarët nëse kanë hezitim le ta shikojnë ligjin. Mbi ligjin nuk është as Ministria e Punëve të Brendshme, as një institucion Republikën e Kosovës. Dhe aty e sheh formatin dhe mënyrën dhe cila qëllimi i legalizimit të armëve. Prandaj ne vlerësojmë në bazë të analizave tona, në bazë të statistikave, në bazë gjendjes në rajon, vlerësojmë që është një proces i suksesshëm, një proces ne do të dëshironim asnjë armë të ketë ilegale. Sa persona kanë bërë kërkesë? Pe 18 vjetorit kur ja kanë nisë fushata 6 mujore deri sot. Keni një shifër më na tregu? Dikun afër aplikacione janë dikun 800. Afër 800-ve. Pëlqimet janë shu për afër një 300, janë disa procedura që duhet ndiqen natyrisht pa procedura, pa smundemi dhe t'japë me pëlqime. Kur flasim për armë pa leje, dhe më thonë që marrë në mënyrë legale për qytetarëve, kemi edhe rastin e djeshëm ku kemi pas 3 viktima, një person i cili raportohet të ketë patër probleme mendore, edhe pse nuk është e verifikuar ajo, ka vrarë 2 persona dhe ja ka marrë jetën vetes, dhe kjo tregon edhe për rëndësinë e legalizimit, procesin e legalizimit të armëve. Në këtë kontekst, na trego kush mundet me pajisë me armë në Kosovë, dhe me thonë cila është një procedurë. Qoftë për pajisje me armë, po qoftë edhe për bartje të armës, mbajtje të armës, janë, dhe me thonë, por edhe për legalizim. Pikës pare, çështja e legalizimit duhet dallohet, është pjesë e veçantë. Me pajisjen e rregullt të armëve, është këtë pjesë e veçantë, s'ka të bëjë fare me to. Se çdo qytetar i cili në farë forme ka moshën madhore dhe i plotson disa kritere, disa specifika të cilat janë ata që shikoni, nuk do ndalin tash i cili janë aspektet teknike. Aspektet teknike që aspekti shëndetësor, pasandaj trajnimet e tjera, se nuk mund të kenë armë tash pa i kry disa procedura, për shembull gjendjen shëndetësore pa e marrë. Pa e ditë mas pare që çfarë, pa ditë me përdor armën, ne s'mund të gëm, pa ditë me se si mirë mbahet arma. Se e ka një rregullën bartja në shtëpi, mbajtja në shtëpi, dhe e ka një farë standardi. Jo sigur tash. Po, kjo është pjesë kur njerëzit qytetarët rëndom dojnë pajisën me armë ose me leje të rregullt. Po kur flasim te legalizimi, kemi të bëjmë me çështjen e armëve të cilat mbahen fshehurazi, ilegale. Dhe kjo ju ka mundësu se po të ishte në gjendje të rregullt, për shembull një qytetar po të zihet arma jashtë vitit 6 mujore, është një gjobë dënim prej 7.500 euro dhe dënimi me burg mund të jetë deri në 10 vite. Po vlatmi. E tash, kur procedura tjetër, për shembull me pajisje me armë të rregullt, pasi ti krysh krejt këto trajnime gjitha, në fund shkon dhe e blen armën. E blen, kemi këtu dyqane që mund e blen armën në të rregullt dhe pasandaj mban në shtëpi. Po legalizimi e ka, shikoni, është një rëndësi e veçantë. Rëndësia është se ne i kemi mbi 200.000 armë për 2 qytetarëve. Vlerësohet ndikon 260.000. Po, edhe tash, nëse ne, unë e them shpesh, nëse vetëm një armë
ne arrimi ta legalizojmë, ne krijojmë premisat një sigurie më të madhe dhe shpëtojmë një jetë. Unë shpesh e them. Pse? Po t'i shohim statistikat e vitit kaluar. 20 raste kanë ndodhur të vrasjeve tjera. Me armë zjarri. Me armë zjarri. Të 20 rastet kanë ndodhur me armë ilegale. Dhe tash, kjo flet se armë të cilat janë legale, të cilat janë në fafon të pajisë me leje, trajnime tjera, është qasja krejt tjetër. Rastet janë minimale që ndodhin, përgjithësia është më e madhe. Është një përgjithësi tjetër, dhe është një siguri më e madhe. Kurse tash këto armët ilegale gjithmonë janë një potencial, unë them një rrezik që pritet shpërthej. E tash, natyrisht ne nuk duhet, se po t'i thuhet dikujt na 260.000 armë vlerësohet që janë, do ta marrin që qytetarët që këtu pas ka çdo qytetar etj. Po shikohet në Ballkan, po shikohet kemi për shembull në Serbinë kemi mbi 3 milion armë që kanë për qytetarët. Ose Malizi, Maqedoni etj. Kanë numër të madh të armëve. Po kjo nuk e arsyeton për shembull mbajtjen e armëve ilegale. Po. Kur folim për procesin e legalizimit Neni 374, nëse s'gaboj kodit penal, është shfuqizuar për 6 muaj, ata që i dorëzojnë armë për t'i legalizuar. Por çka ndodh me këta që ju konfiskojnë ndërkohë, domethënë, se e di që janë dikun afro 236 armë me 3114 municionet kalibret të ndryshëm që gjatë këtyre 2 muajve të parë të 2019 janë konfiskuar, se policia vazhdimisht konfiskon, e ka bazimin e dyshuar, kontrollon një makinë e bastisë, e gjejnë armë, domethënë. Ajo është aspekt tjetër. Policia nëse ti nuk... Ata i kap ligjin. Ata i rrok ligjin. Nëse ti nuk e shkue në stacionin më të afërt të policisë, më mbush një aplikacion dhe me tregue që ke këtë armë, këtë lloj, kështu më mbush aplikacionin në momentin që ty zihet në veturë ose tash, për ty vlen ligji. Që ti si ke respektu procedurat e legalizimit. Për këtë arsye ne kemi dalë në mënyrë publike dhe kemi se nenin që e përmendët ju, ai është pezullu për 6 muaj ditë. Dhe është pezullu, po në moment është pezullu për ata të cilët i përmban këtij standardit legalizimit. Jo për ata, ne çdo vit kemi mbi 1400 armë zihen për dorë të qytetarëve. Bile unë e kam thënë edhe një ditë në televizion. Këtë vlerën 7500 euro, unë do ta kisha largu hiç në mandamentin e ri. Me shiku dhe për mbajtje për armë pa leje do ishte qenë dënimi maksimal. Dënimi nuk e kishte deri në 10 vite. Nuk ka nevojë, ne nuk kemi nevojë të bartmi armë ilegale. Shteti ka kriju mundësi, është shteti yni. Kem policinë, për sigurinë kujdeset policia. Dhe nuk kemi nevojë ne të bartmi armë pa leje për shtëpitë tona. Se është rrezik permanent, jo vetëm për po është rrezik permanent për familjen. Ne e dimi që shmbahen armë të fshehura, që shmbahen duke ikur edhe 5 fëmijë të prej atij prej atij. Dhe gjithmonë është një potencial rrezik edhe për familjen, se mos flasim për sigurinë e një qyteti, sigurinë e Republikës Kosovës. Prandaj unë do të kisha qenë pa kompromis në aspektin ligjor që gjithë ata që bartin armë pa leje, kujt i zihet të jenë dënimet maksimale. Dënimet maksimale. Duhet ta kuptojmë njëra për gjithmonë. Ky shtet është joni. Sa, domethënë, një person e ka një armë pa leje, shkon në stacionin më të afërt policore e prezanton, a do ta sjell aty? Jo. A vetëm ta mosh formularin? A do të rregoj procesi si shkon? Them të drejtë në aspektet teknike, tash unë... Domethënë shkon në stacionin ministër nuk jam dalë në këto procedurë. Alfa Omega është stacioni më i afërt. Stacioni më i afërt që ke ti si qytetar. Aty lajmërohesh i paraqet dhomnat, një formular mbushet, pasandaj ata orientojnë se çfarë duhet të bësh ti si qytetar. Cilat hapa duhet ti ndërmerresh për me ardhur deri te pajisja e lejes, respektivisht një pëlqimi që ti do ta marrësh për mbajtjen e asaj arme. Me bën një vlerësim psikologjik të personit, pastaj me shikuar funksionon se duhet. Si duhet arma, riparimi, trajnimi, domethënë krejt janë pako. Ndoshta nganjëherë ju duket pak njerëzve edhe kjo, se nganjëherë unë besoj që po duket nganjëherë rënda edhe këto procedura. Po ne nuk mund të lejojmë
Tash, po nis në një aspekt, nuk mund të lejojmë pa pa gjendje shëndetësore të një qytetari i cili don në pajis me armë. Nuk mund pa certifikat mjekësore. Ati për ma një aspekt, ose jo në aspekte tjera, vërtetime, tjera. Po përveç vërtetime, gjykate, policie, e tjera. Ka trajnime të veçanta. Trajnime që ai duhet, pikëspar nëse unë e bartë e armë, unë duhet dhja ta përdor atë armë. Po veç duhet... Që mos do në aksidente. Po, sigurisht. Çështja e armës është, shiko, unë e them e kam thënë publikisht, është luks, është atraksion për gjuhëti, për natyrën, është atraksion. Nuk është çështje nëse ne jemi të rrezikuar si individ. Ne kemi një të drejtë ligjore që mund të lajmërohemi në polici dhe policia kujdeset nëse ka arsyeshmëri për shëndetin tonë. E çfarë profili janë këta persona që i dojnë të legalizojnë armën? Është interesante. Janë shumica gjyqtar, ish ushtarak. Po është interesante. Mund ka befasue, ndoshta nuk jam në farë pasionant i armëve, që me takimet që i kam pas gjatë kësaj periudhe me njerëz të ndryshëm, mund kam befasu për smiri, po them se çfarë pasioni kanë njerëzit për armën, për gjuhëtije, për dalje në natyrë e tjera. Ishte pasioni veçantë, ishte atraksion, që më ka bërë shumë përshtypje që njerëzit ndoshta kam fillu edhe unë ta kuptoj tash këtë qasje të njerëzve, sepse ishte një farë lloj përveç atraksionit. Një hobi i mirë për relaksim, për relakse, për, si me thonën, për përballje me natyrën, për shëtitje në natyrë e tjera. Dhe këtu e kam kuptue, kam arrit edhe unë ta shoh, edhe pse s'kam qenë njeri prej atyre që unë pasjen nuk e kam armën, bile të them të drejtën, mërzijën vije në televizion ka i shoh. Mërzijën vije, po për malla po. Po është çështje njerëzve. Në këtë bota njerëzit jetojnë me pasione, me hobe të ndryshme. Dikush e ka gjuhëtin, dikush tjetër. Po në këtë kuadër, ne duhet të fusmi në sistem të gjitha. Përveç sistemit, ne krijojmë siguri më të madhe. Nëse duam sigurinë ke shtet më të madh, siguri më të madhe. Nëse duam mos me pas aksidente, atëherë të pajisem me dokumente përcjellse. Nuk mundet, shikoni, krahasimet. Nëse një qytetar e ka një armë pa leje, ai nuk ka kur farë trajnimi, kur farë seminare, arma e ati është e pakontrolluar. Domethënë, asë një institucioni në Republikën e Kosovës nuk ju kanë instruar. Dhe tash cila është mundësia e rrezikut më e madhe, atyre të cilët i përmbahen gjitha standardeve që kërkohen për mbajtjen e një arme, apo atyre që s'kan haber në këtë punë. Po mirë, çfarë armë zakonisht bartën këtu? Kemi armë dore, që janë këto revolet të ndryshme, dhe kemi këto armë tjera, armë të AK-47. Armë të vogla e këto. Po tash, them të drejtën, këtu janë mbetur një pjesë, duhet ta kemi qartë, është mbetja dhe të luftës. Dhe ndoshta kjo statistika 260.000 që u përmend më herët. Unë nuk e besoj që, edhe pse ne i kemi këto statistika zyrtare prej mekanizmave të ndryshëm ndërkombëtar, nuk e besoj që është as numër i madh, se kemi një pjesë dhe si me thonë, njerëzit kanë mbetur gjatë luftës. Dhe ato duhet gjendet formë, të konservohen, duhet të gjejnë vetë ata dhe të kërkojnë prej shtetit në mënyrë që të konservohen dhe të ruajnë si suvenire të një të kaluara të tyre. Mos e kena të gjilpanën. Natyrisht që ajo që aktivizohet e tjera. Unë nuk kam shkrep kur armë, domethënë, as nuk kam dëshirë, po lexoj shumë, domethënë, për këto. Është normale, jeta është me. Edhe pse vjen nga një familje ku disa xhallar të mi janë pasionantë gjuetisë, domethënë. Ana duhet i kuptojmë këto, po gjithmonë arma duhet duhet mbahet deri në atë moment kur nuk e rrezikon tjetrin. Mund të përdoret, po gjithmonë duhet i përmbaj standardeve ligjore të armbajtjes me leje. Ju keni një bashkëpunim me UNDP-n, sa i përket këtij procesi. Na fol pak për bashkëpunimin, domethënë, si e mbështetin njëri tjetrin, ku qëndron ky bashkëpunim? Them të drejtën, UNDP-ja, rastin konkret është edhe Ministria e Jashtme e Gjermanisë, ambasada gjermane është financuese. Them të drejtën, UNDP-ja është njëri prej faktorëve, prej mekanizmave që unë vlerësoj,
që sektorin në aspektin e armëve është alfa e krejt procedurave deri tani që i kemi arrit, krejt ligjet që janë bëna, i kemi bërë bashkërisht. Do më në ka dhonë ndimet që jashtëzakonshme. Asnjë konkret. Unë tipia është marrë përveç, si me thonën, disa konditave të funksionimit të legalizimit të armëve, është marrë edhe me përgatitjen e kampanjës. Me letra. Me letra, broshurat të ndryshme. Bile pritet edhe këto ditë të kemi edhe spotet të ndryshme në për gjitha publicitarë, në për televizionet tjera. Dhe ka bën një punë të jashtëzakonshme. Si me thënë biseda me të rinj, për shembull, nëpër shkolla, a keni bërë dhe këtë që mi vëdësuat se çka është arma, rreziku i saj, apo keni plan të bëni? Jo, ato megjithatë jo. Po them që janë bën, shikoj, nuk ka mbetën shtresë e shoqërisë pa e prekur. Pa e prekur ne si Ministri e Punëve të Brendshme, qoftë përmes lloj-lloj mekanizmi. Policia një pjesë të punës në këtë drejtim e ka bën. Ne si Ministri e Punëve të Brendshme përmes këshillave komunale për sigurinë bashkësi që ekzistojnë në nivelet komunave, është bën një shpjegim dhe është jemi munduar që të sqarojmë cilat janë çka sjell legalizimi i armëve, pse bëhet kjo, cilat janë arsyet që ne është nxjerr ligji, cilat janë arsyet që është ky 6 mujor. Domethënë jemi munduar që të shpjegojmë dhe në fund krejt çka paraqet një armë pa leje. Çfarë rreziku paraqet, çfarë potenciali. Ekziston mundësia këtu dhe mi dorëzu, domethënë armë nuk do mi marrë. Pjesa e dorëzimit është ndame. Është ndame, është pjesë tjetër që ne pas përfundimit të legalizimit do ta shpallmi një kohë pjesën qoftë 3 mujore, 6 mujore, kur qytetarët mund t'i dorëzojnë pa u ndëshku nga ligji, pa pasoja ligjore. Domethënë ajo pjesë e veçantë, që edhe është aspekti i rregullum ligjor, po edhe do të jetë besoj shpejti. Për shembull, ka të tillë që nuk dojnë me legalizu, po dojnë me largu. Po ju duhet ta kuptojmë edhe një diçka që në Kosovë mund të ketë edhe armë të cilat nuk duhet fare të jenë në duart të qytetarëve. Dhe aspekti i dorëzimit e krijon një mundësi të mirë që edhe ato armë që nuk duhet qytetarët t'i kenë në durët e veta përveç institucioneve, krijon një mundësi për mi dorëzu pa pasoja ligjore. Në çdo qytet kryesor të Kosovës, në 7 ato rajonet keni shku, keni bë fushatë dhe ka cila është përgjigje domethënë e qytetarëve, cili është për qyteteve që prind, nëse keni informat me këtë. Me kërkesat për legalizim. Apo janë barabartë gjithë nga pas? Nuk janë disa qytete, Gjilani, Ferizaj, Prishtina, tjera janë që prinë këtë segment. Unë për marrë një shembull për mos mu dekuraju. Për shembull, Macedonia ka pasën legalizimin e armëve para do kohë dhe për 2002 janë aplikime kanë qenë 82. 82 aplikime. S'po du me bë, se ndoshta nga njëre ardhen krahasime, po ne jemi përjashtim i rajonit. Nuk jemi përjashtim as i Evropës. Dhe nga njëre duhet t'i shikojmë për me pa vetveten dhe për me pa qasin që kemi, punën që bëjmë, duhet me pa edhe të tjerat. Unë mendoj që dikur deri ka fundi 6 mujor, tash janë 4 muaj kanë ikur, deri ka fundi 6 mujorit, dikon bin 1300-400 armë do të aplikojnë, do të kenë aplikacione për këto. Tash, po të më kishni pyet mua, unë do kisha dëshirë që asnjë armë mos ekzistoj. Po tash janë do gjëra që nuk varen shumë edhe nga faktori, edhe institucion, po. Po në komunat e veriore, a është duke u zbatuar dhe tje kjo, se kena disa informata që atje nuk ka pas asnjë kërkesë për legalizim, apo ende nuk i keni marrë banat finale? Tam të drejtë, në komunat veriore është një sfidë. Është sfidë dhe pak më ndryshe është atje gjendja. Ne mund të themi andaj e këndaj, po megjithatë edhe në këtë segment, në gjitha segmentet tjera të jetës, megjithatë edhe çështja e legalizimit është problematike. Në pjesën veriore nuk do të hyja shumë atje, sepse e një bukur mirë pjesën veriore, megjithatë atje më shumë funksionon krimi. Në moment që funksionon krimi, natyrisht shumë aspekte tjera janë problematike.
Po, kjo është një segment, një pjesë tjetër, që shteti duhet veproj qoftë me mekanizma tjerë. Legalizimi atje është ma problematik, për shumë arsye, që nuk do të doja tash të angarkoj këtë emision, po nuk ka ndonjë indikacion që prej asaj pjese që mund të ketë ndonjë legalizim të armëve. Jena përfundse në fund të emisionit, cili kishte me qenë mesazh juaj për gjithë qytetarët e Kosovës, duke përfshirë ata në veri, domethënë lidhur me fushatën në fjalë me letra. Ja, unë do të thoja që qytetarët e Republikës Kosovës ta kuptojnë që ky shtetoj tyre ka kusht të kujdeset për sigurinë e tyre. Çdo qytetar që ndjehet i rrezikuar e ka adresën, e ka vendin. Do të isha kërku që asnjëherë mos t'i mbajnë në shtëpi pa i legalizuar për shkak se paraqitet rrezik permanent. Rrezik për familjen, për fëmijët, pikë pari për fëmijët e tyre. Pasandaj për lagjen, për qytetin dhe për sigurinë e përgjithshme. Nëse dje kemi qenë të robëruar, sot kemi shtetin dhe për neve, për mua, për kujdeset shteti im. Prandaj një armë e legalizuar, unë kam përshtypje që unë shtem shpesh e përdora në fillim të emisionit, është një jetë e shpëtuar. Prandaj dorëzoni, jo do të legalizoni armët dhe nëse doni të kemi siguri më të madhe, nëse doni të kemi një shtet sigurt, dhe nëse doni që mos të kemi as krim dhe mos të kemi lot as të familjeve, as të nënave, sikur rasti i djeshëm. Prandaj po do të kishja lutë gjithë pa dallim etnie që t'i përgjigjen ftesës së institucionet e Republikës Kosovës, sepse me këta ndihmojmë perspektivën tonë, sigurinë tonë, jetën tonë, zhvillimin tonë dhe perspektivën tonë qytetare. Zotri Izmi, faleminderit që pjesë në ishte kënaqësi që bisedum me ju. Sikur nderuar, ka ekspedicion në emisionet aktual u lajmëruam nga lokali Menz Rami Sadikut këtu në lagjen Pejton të kryeqytetit dhe tani ju ftoj që qëndroni me programin e kanalit të tretë të Televizionit Publik Kosovës dhe qëndroni të përshëndetur nga unë Gjergji.